Bashkia e Tiranës ka nisur kontrollet në tregjet me pakisë dhe shumicë të kryeqytetit për t'i prerë rrugë abuzimit me çmimet në prag të festave të fund vitit. Gjatë inspektimit ka rezultuar se një pjesë e mirë e tregtarëve nuk afishojnë çmimet e produkteve. Nën kryetari i Bashkisë së Tiranës, Edmond Panariti, u bëri thirrje shitësve që të bëjnë transparencën me çmimet, ndërsa shtoi se Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorëve do të marrë masa ndaj abuzuesve. Ne sot bëmë një fotografi të situatës u njohëm me çmimet e artikujve të shumicës, po dhe të atyre të pakicës. Insistuam që këto çmime të jenë transparente, të jenë të shpallura. Ne për fat keq konstatuam që në një pjesë të madhe të tregut çmimet nuk janë të afërsuara. Ne do të ushtrojmë të gjitha kompetencat dhe kapacitetet që na jep ligji për të frenuar abuzimet dhe për të ardhur në ndihmë konsumatorit, kryeqytetas, në mënyrë që çmimet të jenë të pranueshme, të jenë përballueshme, duke respektuar edhe një herë, siç thash, mekanizmin e kërkesë ofertës. Punonjës të bashkisë dhe policisë bashkiake po monitorojnë 4 tregjet me shumicë të kryeqytetit. Inspektorët po ushtrojnë kontrolle të shpeshta në tregun e uzinës Dinamo, në tregun ushqimor tek qyteti i Nxënësve, në atë të sheshit Avni Rustemi dhe në tregun e shumicës tek 21 dhjetori. Kontrolli do të shtrihet edhe në tregjet me pakicë dhe supermarketet e kryeqytetit.